Për shëndet e mesit dhe ndjek se kanalit Kuzhina Ideale me mu danin, si qdo herë nuk mungon me recetat e ti. Tash, jam me receta festive ma shumë, për festat e fund vitit, apo për krishtlindjet dhe vitin e ri. Që sot dojmë e pregadit një salat, nga pasta, apo të themin nga makaronat, që i kam zi dhe i kam lon me uftof, apo në fakt i kam la me një ujtë të ftoft. Krejt që ka na duhen janë. Këtu kam kashkaval parmezan, pak i grirë, si pa, këtu kam për shije pak. Këtu kam dy lloje të majonezë, apo mundeni vetëm një lloj tomi që është, është shumë i mirë. Dy lugë, apo tri, me keçap. Një gjysmë me salame, tre kastraveca turshi, me lmesat janë piperizi, veget dhe majdanoz. Shumë e thjesht, po që bëhet shumë e shëshme. Si pari, vazhdoj. Ta pastroj pak e pjesë. Edhe vazhdojmë me salamin. Si lloj që të merë formën në kube. Ja kështu. Kësi lloj. Dhe e prejmë kësi lloj katrore. Ja. Të gjitha, kështu i prejmë. Pas salamit, vazhdojmë me kastravecin turshi. Ja, kështu. Edhe këtë e bëjmë kësi lloj. I gjashëm me salamit. Ja, kështu. Jep një shije shumë të mirë, sidomos për sallata, kastraveci, turshi shumë i preferuar. Dhe tashmë kemi këtu makaronat. Nuk i kam zi shumë. Dhe në 8 minuta për afërsisht. Vazhdojmë me salamin. Me kastravecin turshi, parmezanin, vazhdojmë me ketchupin, o shikojmë, ama duhet edhe ma të lengëshëm e bo, unë do me thonë të arvetëm gjullu, majonez mundën edhe me shumë. Është një salat për vitin e ri tash që unë e pregatis shpesh. Ja, kështu. Një herë i përzim, tani vazhdojmë edhe me menmesat. Arsyeja është që nuk i zi shumë për me na mundësu përzirjen mirë dhe mos me na uprish makaroni. Vetëm duhet mirë që të na dominojë ngjyra e bardhë dhe jo e kuqe ashtu. Apo dhe mundeni me i përzi me të dyja bashkë. Hedhim vegetën. Vetëm sa për aromë sepse majonezi ka, kështu që nuk na vjen shumë. Piberin e zive të mpa, majdanozin, po të
Po patë të fresk, po shkupën me mirë. Edhe ja. Salata është e gatshme. Pa parmezan mos e boni se ja jep një shije shumë të mirë. Edhe që parmezoni do nxitësi për shkrirje, po jo, e ka vetë edhe atë shijen pa shkrirje. Edhe e vazhdojmë në një pjat. Unë peqes kësi lloj të thellë. Kështu shkon sallata, zakonisht. Është shumë, shumë e shishme, provojeni edhe komentojeni poshtë kur të bëni se a ju ka dalë mirë. Mundeni edhe tash me provu pa konë vitiri, nuk ka shpenzime shumë të mdoja, po nuk ka recetë që ka kosto shumë madhe. Këtu gjera të gjithë i kimi në shpia, salamin, majonezin, vetëm duhet me qenë pak majonezi me i shtrejnë dhe me i mirë, jo ato që i përdorim gjithmonë ne. Mendoj ashtu tash. Edhe e dekorojmë pak me një ndonjë qesë, ndonjë majdanoz sipër, kur çdo diçka jo të komplikume. Dhe ja, përfundimi. Unë sipër e kam hedhë një limon. Dhe që kjo shkon në frigorifer për 2 orë, që të ftohet mirë. Dhe pas 2 orë mund ta konsumoni. Faleminderit shumë që më ndiqni, mos harroni bëni subscribe kuzhinën e djalit. Që nuk i keni parë do receta kogja më të jasë. Nuk keni parë asnjëherë receta tek unë gjeni. Faleminderit shumë që më ndiqni, deri në recetën e radhës mirë mbetshi.